Ky fillim tetori u ashtoi punën kuzhinierëve të qendrës së Sudanëve dhe atyre që punojnë në shërbimin korrektues të Kosovës. Jo vetëm për institucionet që janë të thirrur të punojnë, por sot ata punuan edhe në kazermat e Forcës së Sigurisë së Kosovës ku përgatiten ushqimin për ushtarët. Tet kuzhinierë nga SHKK, EPOAQ edhe nga qendra e Sudanëve për afro 2 javë, ata do t'i shërbejnë ushtarëve të Kosovës. SHKK është duke mbështetur FSK-n, por kjo mbështetje do të jetë vetëm për një periudhë tranzitore afatshkurtër, deri në rekrutimin e stafit profesional. Me qenë se aktualisht tenderi për furnizim me ushqim nuk është nënshkruar nga Ministria e Mbrojtjes, kazermat me ushqim u furnizuan nga Agjensioni Qendrori Prokurimit përmes kompanisë Hajdini Komerc, që aktualisht furnizon me ushqim disa institucione të tjera. Por kjo kompani është edhe fituese në tenderin e Ministrisë së Mbrojtjes, megjithatë i njëjti nuk është nënshkruar dhe siç ka konfirmuar ministri Maqedonsi, është në auditim të brendshëm. Pronarët e saj po presin vendimin e ministrisë për procedim tutje. Në bazë të kontratës që kemi të rregullt me Agjencionin Qendror të Prokurimit, ata nuk kanë qenë në atë kontratë, bashkangjitur për të furnizuar më gjashtë rrugë, pasi që e kanë pas kontratën e kontraktorit tjetër furnizim dhe përgatitje, po me kërkisë të AQP-s, do me thonë, e kanë shtin aneks kontratë dhe na dje ju kemi dërguar në gjitha kazermat ato artiku që e kemë kontratë me AQP-n për gjitha institucionet, si për shambull SHKK-n, SHKK-n, Menxhen e Studentave, etjera, etjera. Por Ministria e Mbrojtjes ka konfirmuar se po synon një zgjidhje afatgjatë duke rekrutuar kuzhinierë të rregullt në kazerma e jo siç ka qenë deri më tani përmes tenderit publik. Synimi i Ministrisë së Mbrojtjes është që përmes procesit të rekrutimit të kuzhinierëve sa më parë, të vendosim vetë qëndrueshmëri dhe mosvarësi nga proceset e stërzgjatura të prokurimit, si dhe nga operatorët ekonomik të pakt në Kosovë, që mund të ofrojnë shërbime të tilla, duke dhënë zgjidhje një herë mirë një problemi të kahmatshëm. Ndërkohë menza e qendrës studentore, e cila shërben për afro 40.000 studentë të Universitetit të Prishtinës, duket se këtë shërbim të ushqimit e ka për herë të parë. Stafi që është i angazhuar menzën e studentëve ka 80 veta staf, dy ndryme, dhe ai staf është i paraparë që të përgatisë ushqim, të servojë ushqim për studentët banues qendrën e studentëve dhe një numër i caktuar i studentëve që nuk janë banues, mirë po e shfrytëzojnë menzën e studentëve për ushqim. Shujta e shërbyer gjatë kësaj së marte në 7 kazermat e FSK-s nuk ishte e zakonshme dhe as e ngjashme në të gjitha. Siç treguan shumë punonjës për Dugagjinin, përmes fotografive, aty mungonte pia që shoqërohet me ushqim, sallatat e edhe ëmbëlsira.